4 ditë përpara mbrëmjes gala të ndarjes së çmimeve Best Ten North, Agjencia e Spektakleve Buna 1 ka mbyllur zyrtarisht votimin. Tradita e bukur e krijuar prej disa vitesh nga kjo agjenci do të vi plotërisi dhe surpriza mbrëmjen e 25 janarit në teatrin Migjeni. Zëvendës presidentja Buna 1, Siciliana Mazi, bëri të ditur se faqja e agjencisë ku është kryer procesi votimit për çdo zhanër, nuk i ka shpëtuar hakerëve të cilët kanë tentuar manipulimin e votave. Megjithatë, çdo gjë është menaxhuar në kohë dhe me seriozitet, duke mos lejuar cenimin e asnjë vote. Si asnjë vit tjetër kemi ka pasur shumë vota, por ka pasur probleme. Atëherë mbrëmë është mbyllur, ka pasur mesazhe pafund të shumta faktikisht. Disa kanë qenë anonime, por duke qenë se janë mesazhe anonime me profile falso, automatikisht mesazhi i tyre ka qenë i pavlefshëm për ne. Faqja website-it, domethënë buna1.net, është hakuar. Kan dashur, por nuk kanë mundur, kanë dashur të hakojnë votimet, duke kapur tek pjesa e votave, duke hyrë me email e falco, pra me proxy, kishin mundësin të bënin autovotim, dhe këtë do të thotë që ma të veprim kishin mundësi të dërgonin vota falco. Kanë votu shumë persona dhe çdo email temporan është fshirë, pasi kanë qënë vota të pasakta. Risi e këti viti do të jenë talente të reja të Shkodrës që do të zënë një hapsirë të veçantë në këtë mbrëmje speciale me shumë tëftuar, plot çmime e surpriza. Në total është ndarje çmimesh dhe besoj se e din se për çdo vit do të ketë aty është fokusimi, por do të ketë të ftuar të ndryshëm sigurisht. Nga Tirana do të jenë, por edhe këngëtar të rinj nga Shkodra, sepse tani ka një moment që duhet t'i kushtojmë pak më shumë rëndësi këtyre talenteve të reja, duke qenë se ja vlen të investosh për ta. Por për momentin do të shikojnë se kush janë ata dhe e di që do të pëlqejnë patjetër. Për 4 vitesh radhazi, kjo traditë Buna 1 i ka dhuruar veriut shqiptar një spektakël të veçantë, ku vlerësohen më të mirët në aktrim, pikturë, muzikë, letërsi, art pamor, politikë, fushën e biznesit e të tjera.